Ashtu si në mbar vendin edhe në qytetin bregdetar, periudha e pandemisë së COVID-19 ka bllokuar shumë sektor, duke shtuar numrin e të papunëve. Përgjatë javëve të fundit, drejtorisë rajonale të tatimeve Durrës janë drejtuar shumë qytetarë. Trëndafilia është një vajzë 20 vjeçare, e cila më parë punonte në një nga supermarketet e qytetit bregdetar. Ajo tregon se nga data 12 mars është larguar nga puna me qëllim që të mbronte veten dhe familjarët nga infektimi. Unika dhe me dëshirën time, firmosa, i thash që nuk, sepse ka mamë smurë me sëmundje kronike. Pronari i firmës ku unë punoj na përcolli, shprehet ajo, ndërsa përgjigjet e zyrat tatimeve ka qenë që duhet të pres. Isha tek pronari im ku punoj sot, edhe ato nuk na i çojnë numrin e llogarisë tek tatimet, nuk kanë informacion, nuk e bëjnë, nuk duan, nuk e di. Unë e përfitoj këtë pagën e luftës, edhe ato më injoroj, nuk më japin, domethënë nuk duan që ta marr. Na përcolli që puna i biznesi im, tha, ku unë punoj, dhe më thënë, ku ke ardhur ti, nuk e fron këtë loj pagë, nuk funksionon të këne kjo gjë. Të këtë time, thënë, do presim, sepse janë këto që do të deklaroj biznesi, pasaj të shikëm që do bëhet me këtë pjesën tjetër, që jemi ne, që nuk në plëcojnë pronarë. Reja tregon se ka mjaft vështirësi në sigurimin e një vendi pune, si pasoj e pandemisë së COVID-19. 20 vjeçarja nuk është e vetmja që po përballet me këtë situatë, e cila nuk dihet se sa do të zgjas, por që ka prekur shumë familje shqiptare që nuk dinë se si do të sigurojnë të ardhurat financiare për të siguruar jetesën.